Qyderiale, zyrtare nga prokuria, janë kryer nga prokuria për krime të rënda. Vetëm veprimet ngushtësisht teknike janë kryer nga strukturat e policisë së shtetit. Në rastin e marrjes së zërit të Geront Xhafaj, janë marrë mostrat e zërit nga oficeri policisë gjyqësore prokurisë Tiranë. Jo, jo, mashtrim. Është marrë nga eksperti kriminalistik që punon në policinë e shtetit, që quhet Dritan Zoto. Prokuria krimeve të rënda dhe prokuria e përgjithshme sigurisht mund bëj zyrën e propagandës Edi Ramës, por ka detyrimit mos mashtroj live qytetarët shqiptarë. E ka detyrim ligjor dhe sigurisht